Renata, të përshëndes, së pari, ku ndodhet zoti Berisha në këtë moment edhe si e ka pritur ai këtë vendim të prokurorisë të përsaçme këtë kërkesë të organit të akuzës, cilë kanë qenë deklaratat e tij? Sali Berisha ndodhet në institucionin e kuvendit të Shqipërisë, ku është duke u zhvilluar një mbledhje e grupit parlamentar, pra të grupit të tij dhe të grupit të gazmet Bardhit, një mbledhje e tyre sa i përket seancës së ditës së njëjtë. Të paktën ky është rendi ditës i përcaktuar prej tyre që një ditë më parë. Ndërkohë, nga ky institucion, Sali Berisha do të duhet të marrë dhe shkresën e ardhur sa i përket kërkesës së SPAK për të dhënë autorizim për të ndëshkuar ose për të reptësuar edhe më shumë masën ndaj tij që deri më tani ka qenë në detyrim paraqitje dhe ai nuk ka bërë asnjë paraqitje në organin e SPAK-ut. Sipas procedurave, parashikohet që tashmë Këshilli i mandateve të mblidhet për këtë kërkesë dhe ky këshill t'ia çojë Berishës këtë kërkesë bashku dhe me dokumentet e tjera shoqëruese të cilat kanë të bëjnë me dosjen hetimore dhe për të argumentuar qëndrimet që do të mbajnë deputetët e këtij këshilli në raport me kërkesën e SPAK-ut dhe në raport me Berishën. Ndërkohë vetë Berisha pati një komunikim para se të kalojmë tek Erinda, para se të kalojmë tek ajo se çfarë ka thënë zoti Berisha, dihet kur do të mbahet ky komision, këshilli i mandateve? Këshilli i mandateve në rregullore parashikohet që më një herë pasi kjo kërkesë vjen në kuvend, ajo duhet të njoftohet personi ndaj të cilit kërkohet. Pra në rastin konkret Sali Berishës, por nuk ka një afat të përcaktuar qartë se në çfarë sa afat ka këshilli i mandateve që të mblidhet dhe ende në këtë momente nuk kemi një njoftim nëse ky këshill do të mblidhet pra sot, nesër apo një ditë të caktuar. Janë informacione të cilat pritet të vinë nga momenti në moment, por e theksova që rregulloria nuk parashikon një afat të përcaktuar qartë se kur duhet të mblidhet. Në momentin që do të mblidhet, fillon procedura nga i moment ku do të ftohet ose është e parashikuar dhe detyrueshme që të ftohet edhe vetë Berisha për të dhënë qëndrimin e tij lidhur me këtë kërkesë apo edhe lidhur edhe me dosjen më gjerë. Pasi siç e theksuam, kjo kërkesë shoqërohet bashkë edhe me dokumentet e tjera shoqëruese të cilat kanë të bëjnë me parashikimet e përcaktuara sa i përket akuzës së ngritur ndaj tij që ka të bëjë me korrupsion, sa i përket privatizimit të ish kompleksit Partizani. Dhe cila ishte impakti apo reagimi i parë i zotit Berisha pasi lajmi u bë publik, pasi ai u vund dieni të kësaj lëvizje të organit të drejtësisë. Me njëherë pasi kërkesa erdhi në kuvend, në fakt Berisha paralelisht ishte në një konferencë për gazetarët nga Selia Blu që ai drejton dhe përgjigjja e tij ka qenë në fakt i është përmbajtur aty që ka thënë edhe më përpara se ai do ta respektonte çdo lloj vendimi që do të marrë kuvendi ndaj tij dhe do të ndiqte atë që do të parashikohet në vijim. Pra Berisha tha që do ta zbatonte vendimin pavarësisht të gjitha rezervave që ai ka pasur apo të gjitha kundërshtimeve që ai ka pasur sa i përket dosjes hetimore që është në SPAK dhe parashikimet që janë bërë në të. Pra Berisha tha që ashtu si kundër ai ka deklaruar edhe më përpara dhe ka qenë që në 2012 ku ai ka kërkuar që Parlamentit mos jetë një institucion nga i cili duhet të kërkohet heqjen e imunitetit, por të veprohet si kundër çdo qytetari tjetër kur bëhet fjalë për procedurat të cilat kalojnë nga SPAK-u, masa ndëshkimore apo kufizime të lirisë siç parashikohen në nenet e caktuara dhe në kërkesat e përcaktuara deri më tani nga ana e SPAK-ut. Që prej datës 21 tetor kur u vendos masa e sigurisë ndaj Berishës dhe ju hoqë e drejta për televizor jashtë shtetit, Berisha ka refuzuar të zbatoj ato vendimarje duke thënë që shkelur neni 70 i pushtetutës dhe a i pretendonte që duhet të kërkohe autorizim në kuvendin e Shqipëris në mënyrë që a i më pas të filloj të zbatoj vendimet e dhëna nga SPAK.
ditën e sotme kemi një kërkesë për autorizim në kuvent dhe pritet shikohet si do të vijoj kjo mbledhje dhe qëndrime që do të kenë se cila palë. Me gjitha të, Berisha vetë e ka thënë që ditën e parë që në momentin që do të vjen që do të vijë një kërkesë e tillë në kuvent, ai do ta zbatojë atë, ndërkohë që edhe grupi i tjetër, ai Gazmend Bardhit, ka deklaruar që do të votonte pro heqjes së imunitetit dhe vijimin e procedurave nga ana e SPAK-ut, që sipas kërkesës dorëzuar tashmë ka shikohet shtrëngim të masës nga arrest në burg apo edhe arrest në shtëpi. Tani, Erneta, gati një muaj rresht, Zoti Berisha ka kundërshtuar çdo vendim, çdo hetim dhe çdo vendim dhe çdo masë të përcaktuar ndaj tij. Sot, me njëherë, sa po SPAK i bën kërkesën kuvendit, Zoti Berisha thotë që unë do respektoj çdo vendim që do merret ndaj meje. Përse është ky ndryshimi me njëherë shumë i Zotit Berisha? Berisha që ditë që unë do të zbatoj këtoj venimari nga në SPAK-ut në momentin që SPAK-ut këtoj kushtetutën ose nenin 70 të kushtetutës i cili parashikon që për çdo heqje lirie ndaj një deputeti duhet të kërkohet autorizim fillimisht në kuvendin e Shqipërisë dhe pasi kuvendi do të jap autorizimin e ti, pra do të heq imunitetin, atëhere SPAK-u mund të veproj ndaj deputetve të caktuar. Që në rastin konkret bëhet fjalë për Berishën. Dhe në kuadër të këtij qëndrimi që ai ka pasur edhe më parë, ditën e sotme deklaroi që unë do ta respektoj vendimin e kushtetutës pavarësisht rezervave që ka shprehur për gjithë. Ju ja u kam thënë, pothuajse sa keni pyetur, ka të bëjë me kushtetutshmërinë e vendit.